I'm the lawyer of them. Bye, the rim shere. Da, I'm true. Who ba un viet bomba un? Who bet you viet bomba ti? Are, take care. Yepi, bomba. Sonte mi janë ngritur këtë mit, kam do më thënë kërkuan këtu të jenë... A ke qënë tita jo? A ke qënë tita jo muzika? Hajde, shoto, mashallah, kulturu. Po, kam qenë, si s'kam qenë. Me gjitha do, kush ka qenë? Anjeza Branka? Jo, jo, jo. Kam qenë me Adelinën, me Gentën edhe me Marë. Po, Adelina, Gena. Po, Genta... Do, t'isha të e... ngjushat muzikër. Po kemi vite, do të thë ajo është bërë para një mund t'i ketë 10 vite që është bërë si potpuri. Që kur e kam xhirë unë atë erdhi tymi dhe këtej erdhi ai tymi. Po. Shumë ti bakë. Kur do? Personazh nga Tetova, që ishin goxha, janë goxha të famshëm, jetojnë jashtë në Gjermani, por janë goxha të famshëm për pjesën e shqiptarëve atje në TikTok. Dhe unë nuk i kam njohur shumë para, po njëri është Tefik Çanga dhe ai është një bac, baca Tefik i thonë, edhe Adis Belaja, dy, dhe më kysh djali ri ishte. I njof. I njof, kam ne djerë me do. Ok, po unë nuk i njifja, po ishtin për tëtë persona se këtu më shkruan e në Rovi kur do luash me data nga Tetova, do të thënë e ke presu se u shkoj shumë edhe në Tetov, Gostivar, Kërçov, jam disa vende që u shkoj me dasma me muzikë. Edhe normalisht ajo pjesa atje për shumë e kanë ata si idhujt e tyre, njohin. Dill. Real. Ne pse jesh? Se po që është jemi tret? Qa ke? Arë të miqë, edhe 2 minuta loj, Rovena, po ka një loj shumë. Rovena, që ka duke fjetu, më thënë, jo unë, po, ua qa pytje. Po qa këto pytje o njërës? Rovena ka pulla cica, para me no. A ka? A ka pulla cica. A ka? Po pse ma bëjnë mua këtë pyetje? Sparë us jam pul. Ku do të jetë më? Na trego, bravo. Si? Ku do të jetë dhe pula, pse jo? Ja? Duhet të ketë, thua. O bo bo, po mi bëjnë gjithë blok. Këta moderatorët e mi, po i bëjnë të gjithë këta që po shalë blok. Janë fut me skuadrë pushkatimi, pushkatu në gjithë. A vashti o bura, Alini në një këtu. Jo, që blok. Po i bëjmë. Sot kam vendosur së moderator se më dolen ca këtu do të ndimojmë ne Rovi, tha që të pastrojmë këta që shajnë këtu. Më shkullën. Thot njani për gjeli, thot a ka tope? Tope, papa, alo. A, jo këngë. Ba, ba. Va, eva. Je putë mojëm live, mata. Va, eva. Jo, a i ka qeni blokuar këtja. Jo, re. Po i blokoj TikTok-u. Pas mbrëmjes që bëri me mua të lojën, e ka blokuar, kishte bërë sa gjestet pa hishme këshu për këta. Edhe normale e blokoj, ku e di unë, bëri sa gjora këshu. Nga to, shumë, po. Shumë minatës, së kanë aze. Dill. Real. Pse të silet të koka aty dy pika? Mos nuk e mi internet unë apo ti? Edhe ty jenë të usil. Edhe unë jam të usil? Dy tope papagallo, ku e nga zjellën që shtu, s'pi marim dhe shenja një. Unë mora bajta mora një pajisje me demek që është si robotike. Jo mora. Jo këshu, që i vendoset kjo dhe silet kjo si pas me demek. Po, unë e përdo pa dhe kjo vetëm po
Ora, për shpis ka për të mamarë Rovena, më duke që kanë mishim në fundrë. Kallë është i jamë, jamë është shafle. Ta unë, nuk i ndërsej ata të mitë, kundra teje. Ora, po frikëm. A, vashti, a vashti. Yes. Ka buri frikëm. Real, real. Deal, deal. The winning host may propose funny tests for the losing host to complete during the victory lap. Ça thon këto? Ça? Me demek winning host may propose, me demek ti që ke fituar, po se di anglisht funny test for the losing host. Me demek ti mund të më kërkosh mua disa, domethënë detyra funny me humor, me mënyrë. Po. Që unë të i t'i dëfrej njerëzit, pra. Hajde Rovena, 10 pompa Rovena. Shpejt. 10 pompa, ha? Pat pa gush. Pra punë shkret atu shpi. Se më, kur u shtrejta prap ti? Ha? Kur u shtrejta ti se për shtrejesh prap? Erën e kalume më shbëra pompa me ty po them. Aha. Ja, ja, si e vu me gjojnë, a, dy, tre, brabër, pa, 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 a, jebi. No. Pare, tre, kodrë, pes, jarë. What? Bravo. No. Vjetë. Halal. Dhe mos me ndonë që e bura hile. Deal, deal. Real, real. Rovena. Si quhet buri dhe el, për së quhet njëri, thot njëri këtu. Skile. Po dhe el pra vetë është skile. Po. Dhe el paraku. Se qesh? A du më da thani barzalet, o Roben? Hajt, po. Kena qenë unë e ti, të shku për Greqi. Kena pas koncert. Po. Ta di neve nga ka policia, nga njek policia. Unë e ti vrap e vrap. Unë hip në pem, gjemi pem, unë hip si për pemës, ku se ti nge në tokë. Po. Edhe vjen policia aty edhe dill dill aty poshtë. Pastaj ditën tjetër prap. Jo prej, që s'ka marru, prap, pastaj ditën tjetër prap. Na njek policia neve, prap unë shkoj hip në bëjmë t'inget prap poshtë. Edhe prap policia dill dill. Masa nej, kose ditën e tret, shkoj na, hip prap në bëjmë t'inget prap poshtë, kose ti më thu mu, a marrë në gjenis ati më zonat e sipër, se u lova t'u dill dill. Oke, okay, t'ja pun dorën t'u në gjithë sipër, kose ti më hedhë mu poshtë. Po. Edhe vjen policia të thot, këta këtu poshtë të kena dill dill i herë, të thare të takë dillën atë si i për herë. Edhe, s'ka më rjullë, s'ka më rjullë. Po, mrejnë. Nice. Po. A mund që jesë anë? Rap njësi në të shirë, nëse di për të shirë. Po, pi... Hej, të doli ty mi këte, do të dënoj TikTok-u. Bo besi doli. A doli se rëzysht? Po, dhe tani doli, po. Duket, që është ty. A ka dënë e njoftim, moj? Jo, jo, njoftimi jo. Po ty mi të... A ty mi dhe duket? Jo, ma ja kam mirë me TikTok-un, unë kam respekt për mu. E si më shkrujnë mua, Rovena ti s'pe kap mua beti nuk e ke mëndjen. Që po më shkrujnë mua këtu, e gjithë të më shkrujnë, po më shakë. Rovena ka menen, apo vjen aje avion? Jo fare për zotit, si shatu me ndu fare për avion, heq. E di, i shumë letare të opë të Roven. Gjuni më Rovenës për të bëjmë dojnë e forë, që një të borëm. Janë, më... Tu i Roven, tu i Roven gjuni. Kinezi ja blokon, thët kjo këtu. Kinezi ta blokon. Partinë më rove gjuin.
Normal. Nuk u përtas do të më vjen keq sonte se di pse. Ej Neo, faleminderit, the free me. Sa ke live më rove? Janë 843 vet momentalisht. Okej. Okej. Mirjam. E kështu, atje do më thënë jeni me, që të shumë e thënë, ti e në Londër brënda, apo në Londër i ashtë? Mena. Jam dill. Ti ke për shumë është po në thotë njëri. Po, pak, po. A, majra dhe në mëre vajnë. Po tja, i e në Shqipëri, mena i ashtë? Jam në faktikisht në Shqipërinë që e kanë lënë jashtë, po Shqipëri pra brënda jam, edhe këtu. Kështu që njëjtë është dhe këtu Shqipëri është, po thjesht do më thonë e kanë lënë jashtë Shqipërisë. I kanë thënë Kosovë. Do të takoj në korit dhe do të putë në fashe, thot njëri. Sa i guximshë. Rovena është Gjugji që ta blokon. Ta blokon Gjugji, cili Gjugji? A si ke bo blok Gjugji, ta? Kujt blok Gjugji? Gjugji, mërë. A si njërë Gjugji? E kam... Mos është ai Gjugji që delë në për life me njerës. A një i huaj. No, ai të jabën ta zemë në bush. Edhe qa lidhje kam me Gjugjin? Qa të ndodhë? Aja, që është ai bu more me ato ke marë shumë. Bani blok për ka kofi, shku da shopi që bani blok direk, bire se report. Talësh? Se qa përne? Ai, bon që nësë të ako bokush. Për shumë. Qa bën vërte? A i bën dill e shumë. Me rëpë të bje gjuni se na mori. E, mjës, me like. Kush janë këta? Po, i fet. Po, që na boni, me rëpë të shpi. I të tjërë. Endri. Gjuni më në gjënë. A është ju t'i kjo Endri Reqi? Yes! Yes! Wow! Me ca ma more mu i poster? Dill. Real. Yes! Hey, Endri Reqi, shumë. Kanë tanë qunat.